Nézzet vite pász parfumimit egy luftozja az ilyen sérna a pristingán drüsuar. Para jöjtse egy isten dúdora tüzsát a száj periúdekó hórem bétet a kumál freszkot körbán óra de száj. Mádia Ahmed me kóli kiste a prietuar, egy zöldött a luftozom a kivánt, pászi nuk iste lárguar me a tű, az nyer. Egy iste momente kur, ajpen dúj pöl zilén egy kiset a sondrontan a lágye, pászi se a lunan a szarbet mdihéj vazdimest. Еще мы видим пользники, ну, понятно, прямо это пишет, когда они пользники, которые просто видят, и я свой счет считаю себя пользователем, Послушай, ну что, тут есть синдром атома 2, а потом мы спросили, то что на этом моменте надо контарит. Все. Это одна почта. Буквально, я не живу, вот почта, там, вот это еще. Una portata che ci viene, una casa che ci viene, una strada di Mexico, una strada di Nord, una chiave a sapere proprio per dire che mi ha, c'è la pace, ci sono i tuoi. Nici spre tebe, beceri gri, state silini, sărbă te ram, ti crești nește pine ti. Rasă de tila, cu sărbă terorizon în banură, nu chiși în terala. Ai duole de erajată. Erdu o plătiu că bine, părgeată, nu știam. Ndose nuk kujtojnë do një amër të polis vësër, shprejnë të kënaqër që kryesit e këtyre krimeve do të silën para drejtësis. Për shumë, në jetë janë në rastu për kërëshërë të rastu të shpërbjë. E për kresht për krime nda e populatës civile gjatë luftës në këtë lagjë është arestua një sërb nga policia e Kosovës. A e shkaput një ditë më parë në mërdare. Bëhet fjalë për Nenad Arsic, të cilët në kërkesë të prokurorisë speciale, gjykata ja ka caktuar një muaj para burgim. Gjykata themelore në Prishtinë, departamenti special gjyqtari i procedurës paraprake, ka vendosur lidhjen me kërkesën e prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës për caktimin e masës së paraburgimit kundër të pandehurit në PIKA. Për shkak të dyshimit të bazuar se në bashkëngrirje me persona të tjerë, ka kryer veprën penale krime lufte kundër popullatës civile. Gjykata ka marrë vendim se të pandehurit në PIKA i ka caktuar masën e paraburgimit në kurzgjatje prej një muaje. I dyshuari e shtetas i Serbis, ndërsa ndaj vendimit të gjykatës, ai ka të drejtë ankese në apel. Yeah.
Vëllezërit me mërmet, ju dhe vargon për ty që kështë një komodo në Amerikë, por ajo që farpëndotë në Kosovë, nuk po i dhim të rahat. Kështu në këtë dhe vitit 1999, që dhe pra morën rrugën për një këllinje, në synimin për të përpjes për ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Këtë qëllim të dhe arritën, e nuk e zituan të luftoj për të regjimit të Slobodan Miloševiću. E kur Kosova u qlirua, vëllezërit për ty që morën rrugën i këthimit për të Amerikë. Ata zgjodhën që rrugët të bënë në në Serbisë, e ku me të kaluar këfirin, në 23 qërëshorë të vitit 1999, që të trejë arrestuan. Nëse në vjetit për vonë, ata u njëruan, por diria atyre në rëzatë shumë. Në urdhër të zonës ministrit të punëve të bashkë të Serbisë, Vlastimi Gjorgjevic, ata u kënë kapuar nga policë sërbë në rrugët civile. Mehmeti, Paragroni atë të torturuar, ekzekutuar, dhe rrugën një varë masiv në të frakcionat të Serbisë, bashkë në shtatë vetë shqiptarë të thirë. Që nga e dit, familia Bekiqe nuk e dali asë një herë luftën për drejtësi. Pash, 20 vite më pas, ata filluan të besojnë sërish në të. Në gjezeri tyre u dëgjua edhe në rëdhonit më të larta të shteteve të bashkuara. Një dit më por, Kongresi Amerikan në një unanime në ato rezolutën për ndryqimin e vrasjes e vëllezërve Bekiqe. Rezoluta referohet faktove rreth vrasjes bashkë përfshirë në zonës ministrit të dëmshëm të Serbisë, Vlastimir Gjorgjevic, dhe Goran Adisavljevici, i njohur në Novë Kenguri. Ajo përfshin edhe këndimet e papërmbushura të presidentit serb, Aleksandar Vučić, për ndryqimin e vrasjeve. Kongresmeni Elliot Engel tha se kjo çështje ishte mjaft e rëndësishme për të. Nëse Serbia ndeshet të bashkohet me Perëndimin, a do të përballet me të shkuarën, do të pranojë pozicionin. E të lumtur me këtë vendim të Kongresit u shprehën edhe familja Bekiqi. Vëllai i ngjyrave Ilir Bekiqi ka thënë se për ulën para vendimit të Kongresit. Familja i përullet veprimit të Kongresit sot, shpresojmë që i përfaqësuesi special Matt Palmer dhe i dërguari special Rich Grenell do t'i dëgjojnë këto zëra dhe do t'i japin përparësi çështjes së vëllezërve Bekiqi dhe drejtësisë për krimet e luftës në kurën e tyre. Sot Kongresi tregoi se viktimat nuk mund të injorohen. E këtë vendim të Kongresit Amerikan e kanë i pritur edhe lideret shtetërore në Kosovë. Kjo mundëson që të shtyhet përpara çështja në instancat më të larta të SBA-s, por gjithashtu tregon se kur është në pyetje Kosova, SBA-ja është një katallime partijake. Për këtë çështje ka reaguar edhe kryeministri i ndërtimit Ramush Haradinaj. Ai ka thënë se fshehja e këtij rasti nga Serbia është kemi të fisht. Kjo rezultat të temperaturës nga SBA-s, si mbrojtëse e vlerave njerëzore dhe demokracisë, është mesazh qartë për shtetin serb, se pranimi i fajësisë dhe vendosja për drejtësisë e aktëve të masakrave dhe vrasjes së shqiptarëve është rruga vetme drejt paqes dhe stabilitetit në rajon. Paraprakisht, vëllezërit Bekiqi në prill të këtij viti kanë marrë pjesë në mesazh gjinore para Kongresit, ku kanë sqaruar thellësisht mënyrën se si vëllezërit e tyre ishin vrarë nga shteti serb. Se ka thënë,
në që që e për në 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 Thank you.
Prite rada dytë e dite të publikët raportet në dyqu, në gjuën originale dhe në gjuën shqipën. Ka ngaluar më shumë se sa 3 ditë e raporti ekspertizës për Astri Beharin, ende nuk është dorëzuar familjes. Madje ky dokument i ardhur nga Instituti Mjekësisë Ligjore në Lozanë të Zvicrës, ende nuk është përkthyer. E për këto vonesat e shtatë ka kontaktuar me krye prokurorin e Prizrenit Admir Shalen. Por të i fundit ka thënë se raporti është kogja vulliminos, andaj dhe po vanohet. Po kresi me lëmiku në njëftoj, brënda javës për sëndohet pasoj, dita e ejte, e prajte këtë dit në kam bitur, por nuk vëllin të saktur ditën, sepse nuk varet në ne, nuk e mbaj me saktur dit për zhjet fashësh në periari. E kjo vërnesu të shjetë si fort arsyeshme në Institutin e Kosovës për drejtësi. Si pas e admiftarajt, rasi dhe hari dhe të duhoj të trajtoj me prioritet për shkatë të ndjeshmeris që ka. Kësë të fërën të Kosovës, në të duhoj të larmen më shumë se 24 orë për të përcivën dhe dokumentë që në tjetë mërcivën në 23 vjetë apo 50 fërqe. Në të fërës në punë dokumentë një ekspertisë në dhe të shkatën shkatën të të Më të miftare ka thënë se institucionet kosovare të drejtësisë do të duhet të përdorin një strategji veprimi në këtë rast. Sigur që përdorin shtetë në strategjinë të ti, në të të duhet në të mund të ofrën të ekspertizë që familjes, që të avokatit, apo që të tjerë. Përsi që nëse kemi të bëjmë e bronësi, atër sigurisht që përdorin shtetët mund të përdorin të gjitha mjetë që të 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 Ndërku avokati familjes Zahari të në bashi, po të sende nuk kam pranuar as një shkriz nga prokuroria. Si pasi, organi akuzës e ka të veshqir të hapra si pas këti raporti, nëse si sot gashi, këtë dokument të dëshmon që as si Zahari është vërë. Dhe nëse prokuroria, familjore dhe prizren, faktikisht në mund të një rrasin për duhet të hapë në tine, për rrasin as të Zahari, u pësën që fështirë që dhe të përkëtëra, sepse pas 3 ditë të duhet të vetë të vjesën kërësish sistemi i rrëgjët në Kosovës, do të duheshin të arrestoheshin me djetra me tukës që të anponuar në këtë qështje e tukës policorë, do të duheshin dhe shtë të arrestore dhe prokurorë të caktuar. Prokuroria themelore në Prizren, të entën e kaluar e ka marë raportin nga Lozana e Zvicrës, bivdekje në Astri dhe Harit.
se mjesto ljudje postavljene sa zvodnim dusima. Mjeci koji se na takvim nekvar, i tako je možda da govore, film pozitivno, film pozitivno. Na preferentu su vrime da mjesto gdje su dvije pilote ekipe. Gdje su tako dvore pacijente na takvim nekvar, kjera tašna, nekvar žent, se ne, to je to prijepi na ove trase šveta šbiljine, tako da ove trase ime su nacis, a nagad je bilo zemlje politiko se nešto. A ne bih sam pisao, tko mi bismo to formati na sve res, se nešto. U tu nekvi je sred, se sve tako uvrata. A ove se sve tako zemlje u redu, a ne bih to uvrata, to se nas. Tako je jašan, da tako nam, no ova tre, no se nekvi je politis, što je kratit, da se da ti ljudi kada takvi ljudi u svoj mjestu su neko ne pričeće. Nakon se fonus. Znači, vam je pijas, ajde kada to se da kada ne gleda u ovom kratiću, kada je kada i ne znam u tredu su stranu, ako tako neko ne gleda u svoj mjestu, da se ja sam kada još ne gleda. Nakon se vam je pijas, da se da ti ljudi u svoj mjestu, da se da ti ljudi u svoj mjestu, da se da ti ljudi u svoj mjestu, da se da ti ljudi Thank you.
Thank you.
Thank you.
scusa, in se zvirtuarna Ministrinë e Infrastrukturës për veshët e tëre janë të zakonshme. E për të bërë që punojnësit e këti institucionit të duken ashtu si zduhet, Ministria që udhicet nga Paleka i ka marrë një vendem. Kë institucion ka shpalur fituesin e një tenderi për t'i furnizuar me roba punëtorët e Ministrisë. Shuma e ti arim vlerën rrëth 30.000 euro, e kjo bëjë ditur në faqën zyrtare të Komisionit Regulativ të Prokurorimit Publik me datë 15.10.2019. Fituesi doli kompania që ofrej shmimin më të lirë. E për pos elegancës duket se kjo ministri po kujdeset edhe për gjërat të tjera, kësaj here Ministria Palekaj ka vendosur të hargjaj në qadra e qanta. Në tenderin që shpaldit më parë, shiet se Ministria ka vendosur të ofroj një shumbi, 2.000 euro. Palet e interesuara do të kenë mundësi që t'i dërgojnë ofertat e tyre deri të enkën. Të shtatë ka provuar të marrë një përgjigje nga Ministria Infrastrukturës për luksin që po u ofron punëtorëve, por askush nga zyrtarët nuk kanë dashur të flasin.
informazione.